Gjatë kësaj periudhe, Bashkia me Maliaj ka qenë një ndër destinacionet e preferuara për vizitorët, kryesisht të huaj. Ndër pikat më të frekuentuara kanë qenë Minjera e Memaliajt, Muzeu Etnografik i këtij qyteti, si dhe Muzeu i Minatorit, të cilat tërheqin vizitorë të interesuar për historinë dhe trashëgimin e zonës. Gjatë kësaj periude, Bashkia me Maliaj ka qenë e vizituar kryesisht ka të huajit, por jo të tepërt në numër si në periudhën e verës dhe të vjeshtës, kanë qenë kuptohen më të pakët, por që rezultati ka qenë i kënaqshëm, kryesisht tek Minjera, tek bujtinat që kemi këtu përreth, tek shëtitoria, kanë interes të veçantë, sidomos për muzeun etnografik dhe atë të Minatorit. Vizitorët i tërheq më tepër në Memaliaj e tërheqin sidomos rrethinat që janë pikat turistike të largëta, i tërheq qendra e qytetit që nga sheshi Minatori ku bëhen foto nga të gjithë të huajt, i tërheq Minjera, Lumi Vjosa, i tërheq shëtitoria, çdo gjë domethënë në Memaliaj pëlqejet. Sipas të dhënave që vijnë nga Drejtoria e Turizmit në Bashkinë e Memaliajt, ka nisur edhe përgatitjet për sezonin e ri turistik. Aktualisht përpunohet për pastrimin dhe mirëmbajtjen e shtigjeve që të çojnë drejt pikave turistike të kësaj bashkie. Ne po përgatitemi edhe për çeljen e re të sezonit turistik dhe po merrim kryesisht me pastrimin e shtigjeve për motorët, biçikletat, për këmbësorët, për t'i bërë sa më të aksesueshme këto pika, si për vendasit dhe për të huajt. Po punohet edhe me sinjalistikat e rrugëve që të shpjen në këto vende turistike, vendosja e numrave telefonit, numrat e emergjencave. Autoritetet vendore shprehen se përmirësimi i infrastrukturës turistike dhe promovimi i vlerave historike e natyrore ka sjellë një rritje të numrit të vizitorëve nga viti në vit.